Mban presionin e gazit. Po, po, patjetër, patjetër, po. Bomblat kanë presion diku nga vjen barë. Mbari kalibrimi. Atëherë, ja të shtypim me këte ë do 3 sekonda për ta për ta bërë analizën e gazit, që gazi përmban. Do dhe kjo kohën e vet. Ok, ja ta shohim këtu çfarë Shive ça ça thot kjo. Këtu shkruan 404. Në fakt, ça thot këtu? 134. 134 thot sa përqind? 22. 7% fare. Ok. R12 0, R22 77. Pra shikon, ai këtu ka futur R22 në vend që të fuse, në vend që të fuse R404 që ka, që ka kjo. Pra ai ka.